Punët e veta, hallet e veta. Kur kam pasur unë halle edhe probleme, nënë e motrës s'ka hy kush. Kështu që as unë nuk kam pse ta krruj bythën me hy në muhabete tjerëve. Arri shoh hallin tim, respekte për krejt. A kupton, nuk ngatrohet Kozaku më jam me muhabete me gjëna. Nuk e dua as audiencën as ashtu, e kam kaq sa kam i kam të mitër. A kupton? Ça kompania është? Me stekun o karderra, më kanë thirr ata të stekut. Më kanë thirr karderrat e stekut, bobat e stekut. Kishim shkrujt që në 2024 për kokë denarës. Më kishin kërku në 2024, unë kari nuk e dija se ça ishte steku. A kupton, po Olsin, dhe Olsin e kam vlla më vlla. A kupton? O ti Hugo, 69, ta shifsha fisin ngoj, ti shifsha, qin ke më të fortin fisi, a shifsha grun më pjell. Kush do t'jetë ai? Jo po filan, ta shi grun më pjell. Pjell rëpsh. Ti se të shiva, a motër. A hyni Gucci. Po Semin sa ke që e njeh. Semin kam një 2-3 vjet që kur ka dalë në TikTok, 2 vjet kam që e njoh. Edhe më ka respektu pa fund dhe jam maj respektin deri në vdekje. Semi Dubai. Për mu është bablok. Tani nuk e di të ça menimi kanë tjerët, po për mu është njeri shumë i mirë. Stake është kazino online. O Bablok kam bë një stake lash 1300 euro sot. Bablok, do lozni të linku im, e futuni të linku im, Neroni dhe mu. A kupton, do jem aty unë, të loz. Life, for life, nënë e motër. Kompania më e fort, pra më thirrën ata bobat e stekut, shia rob të më kërku mu. O shrok, tha kena 2 vjetë që të kërkojmë tyre. Ti që ke rrot kari, thare. Nuk pranon lekët. Tani o don. Më tha mu ti nuk pranon lekët, ti që ke rrot kari, tha, ke 2 vjetë që të kërkojmë. Ti kar, tha, rri aty na qa kari në TikTok. Er, kar, tha, që futu aty, rëpt e motra, të shko muj, tha, i 100.000 euro në muj, o debil. I tha, qa thuar, i mi, a kupton? I 100.000, a kupton? I 100.000 në muj, në xhep, nuk do rri më në TikTok të shikarin qëtu me usha me rëpt e me fis, do më keni në stake. Do ju jap bonus krejtve kush do futet te linku im. Bonus krejt. Edhe Drake me stake. Po pra pjesë e Drake-ut që ndonë. Më kanë ardhur ca dhurata, ca unaza, ca gjona kështu nga ca njerëz që se u merr mendja. Nga do i shifni nesër ça dhuratash më kanë sjell. Ku është Gucci? Gucci, no way, man. Subhanallah. Ku është ai? A hynë, o Gucci, Gucci. Do jesh live në Kick. Po, bablok, si Getinjo në. A keni pa, po Getinjo është me kompani. A kupton, nuk ka lidhje kompania Getinjos me kompaninë time. O Getinjo, mos ngeli hatri bablok, se s'jam të thënë gjë, po unë kam kontrat me stekun, o bablok, me kompaninë Shia Motrën Pidh, jo, që ato kazino, boste e gjëna. Ka lidhje me stekun, o bish. Steak, a kupton, bilionera, do t'ju jap bonus e gjëna, shas s'kam ju dhënë. A nuk je në Shqipëri o koz? Në Shqipëri mër jam, çtash jam të ik. Jam të udhëtuar nga Sicilia vlla, do iki të jetoj në Sicili.